Vendimi i gjykatës për të kthyer banesën ku prej 70 vitesh jetonte Sofie Qendro me nipin e saj ish-pronarëve, ishte dhe zanafilla e kalvarit sfilitës të 87 vjeçare së pastre, që dha shpirt mbrëm në duart e mjekëve. 87 vjeçarja Sofie Qendro dhe nipi i saj 67 vjeçar Lazi, në shenjë proteste ndaj vendimit të gjykatës dhe heshtjes së institucioneve të tjera, prej 6 javësh jetonin në një streh kartoni të improvisuar në lulishten para bashkisë. Ndërsa vetëm pak metra larg tyre zhvilloi një festival ndërkombëtar filmi, askush nuk u kujtua për tragjedinë e dy të moshuarve, të cilët mjerimi, sëmundja dhe fati i kishin nënshtruar. Ulja e temperaturave kishte bërë që shëndeti i 87 vjeçares të përkeqësohej, ndërsa mosha dhe kequshqyerja kishin bërë punën e saj. Ndodhur përballë kësaj situate, nipi i saj me ndihmën e kalimtarëve të rastit ka njoftuar urgjencën, e cila ka mbërritur menjëherë në ndihmë dhe ka dërguar të sëmurën në spital. Puna e mjekëve për ta mbajtur në jetë 87 vjeçaren nuk ka qenë mjaftueshme, pasi përveç ftohjes sipas bluzave të bardha, ajo vuante edhe nga sëmundje të tjera, të cilat kishin agravuar së fundmi dhe ishin shkaktare për vdekjen e saj. Ngjarja e rëndë ka tronditur nipin e saj Lazin, por edhe opinionin publik të qytetit bregdetar dhe më gjerë. Vdekja e Sofies është një kombane alarmi për shumë familje që janë të përfshira nga konflikti për pronën.